Mirë se erdhët në kanalin Shqip Dokumentar. Në kufirin e fshet midis Shqipërisë dhe Greqisë, malet mbajnë një sekret që fshatarët e kanë përshpëritur për shekuj. Një frym sulfuri, një ajër helmues që del nga thellësitë. Për shumë kohë, këto ishin thjesht legjenda, por në vitin 2022, shkencëtarët vendosën të zbresin në labirintin e njohur si shpella e sulfurit. Ajo që gjetën atje poshtë sfidoi gjithçka që dinim për jetën. Nuk ishte një mineral, nuk ishte një kërpudh, ishte një masë e zbethtë dhe pulsuese që mbulonte muret, e ndërtuar nga mijëra fije mëndafshi të ndërlidhura. Ata kishin hasur në një botë të re, një botë ku jeta lulëzon aty ku njeriu nuk mund të marrë frymë. Unë jam Kadir Mehmedi dhe sot do të eksplorojmë historinë shkencore, gjeologjike dhe biologjike të rrjetës më të madhe të merimangave në tokë. Një super koloni që mbjeton fal një zinxhiri ushqimor të bazuar në helm dhe arsyer absolute. Ky zbulim mund të rishkruajë të gjithë kuptimin ton për evolucionin. Përpara se të zhytemi në detaje, më ndihmoni të sjell më shumë histori shkencore si kjo në ekranin tuaj. Shtypni butonin subscribe dhe sigurohuni që të aktivizoni njoftimet. Në zonat kufitare ku malet e Shqipërisë jugore takohen me Greqinë Veriore, shtrihet një labirint gjeologjik nën tokë. Për shekuj, fshatarët kanë folur për ajër me erë sulfuri që del nga çarjet e fshehura, për avuj të ngrohtë që ngriheshin nga lumenj të padukshëm. Këto thashë theme i quan shkencëtarët në një rrjet shpellash të njohur thjesht si shpella e sulfurit. Për pjesën më të madhe të historisë moderne, ajo u injorua. U hodh poshtë si një tjetër xhep i vogël i aktivitetit hidrotermik. Por në vitin 2022, kur një ekspeditë e përbashkët nga shoqëria çeke, speleologjike dhe studiuesit lokal hynë në dhomat e saj më të thella, ata gjetën diçka që do të rishkruante biologjinë e shpellave. Në brendësi, ekipi hasi në një vend që sfidonte pritshmëritë. Duke mbuluar një seksion të tërë të murit gëlqeror, ishte një masë e zbehtë dhe dendur që në fillim dukej si depozitim mineral ose kërpudh. Kur një rrezë drite e goditi, ajo shkëlqeu. Mijëra fije mëndafshi vezulluan në ajrin e lagësht. Ndërsa shkencëtarët i u afruan, lëvizja u përhap në të gjithë sipërfaqen. Ishte e gjallë. Ata kishin hyrë në rrjetën më të madhe të njohur të merimangave në tokë. Matjet e mëvonshme e vendosën strukturën në rreth 106 metra mëndatës të vazhdueshëm. Dy specie të ndryshme merimangash e popullonin atë. Teanaria domestica, ëndë si gypori hambarit, i njohur në shtëpitë e Evropës, dhe Prineron veans, një ëndës fletësh më i vogël. Zakonisht, këto specie janë vetmitare. Megjithatë këtu, në errësirë të përhershme, më shumë se 111.000 merimanga ndajnë një strukturë të vetme të ndërlidhur. Deri më sot, asnjë rrjet tjetër e dokumentuar në pyje, kullota apo ndërtesa të bëra nga njeriu nuk i afrohet asaj shkalle. Mjedisi i shpellës në vetvete shpjegon një pjesë të misterit. Ajri është i rënd me sulfit hidrogjeni, një gaz toksik që reagon me ujin duke formuar acid sulfurik. Ky acid ngadalë hak gëlqeroren, duke zgjeruar çarjet dhe duke gdhëndur kupula të lëmuara të veshura me kristale gipsi. Meqense rrezet e diellit nuk hyn kurrë, nuk ka fotosintezë. Jeta këtu varet në të kundët nga energjia kimike. Bakteret oksidojnë përbërjet e sulfurit duke formuar biofilma të mukosshëm në shkëmbinj. Tufat e larvave të mizave ushqehen me ato baktere. Kur ato çelin në miza të rritura, ato sigurojnë një furnizim të vazhdueshëm ushqimi për merimangat që presin sipër. Është një rrjet ushqimor e plotë e drejtuar jo nga rrezet e diellit, por nga kimia, një proces i njohur si kemotrofi ose kemosintezë. Studiuesit nga Universiteti Charles në Prag dhe shoqëria Helene Speleologjike hartuan koloninë në detaje. Ata zbuluan se Teanaria domestica ndërtonte vende të mëdha strehimi në formë gypi, të lidhura me flet mëndafshi të Prineron veans. Në vend që të konkuronin, dy specie dukeshin se ndanin hapësirën në mënyrë efikase. Merimangat më të mëdha gjuanin prenë më aktive, ndërsa ato më të voglat shfrytëzonin boshllëqet.
Në kushtet normale të sipërfaqes, sinjalet vizuale shkakton agresion dhe kanibalizëm midis këtyre merimangave. Në errësirën absolute të shpellës së sulfurit, ato sinjale mungojnë, duke lejuar bashkëjetesën paqësore. Rezultati është një superkoloni spontane e qëndrueshme, një lloj strukture sociale e panjohur në këto specie. Zbulimi u publikua në Biologjia Nëntoksore në tetor 2025 nën titullin Një komunitet i jashtëzakonshëm kolonial merimangash në shpellë me sulfurit Shqipëri-Greqi, i mbajtur nga kemotrofia. Autorët përshkruan jo vetëm dimensionet e rrjetës, por edhe kontekstin e saj ekologjik. Nivelet e oksigjenit pranë strukturës ishin më pak se 10% e ajrit të sipërfaqes. Dioksidi i karbonit ishte i lartë dhe sulfidi i hidrogenit ndonjëherë i kalonte koncentrimet vdekjepruese për njerëzit. Eksploruesit duhej të mbanin respirator dhe të kufizonin ekspozimin në një orë. Megjithatë, në këtë mjedis armiqësor, jeta lulëzoi. Ekzaminimi laboratorik i mostrave të mbledhura konfirmoi se të dy speciet e merimangave ishin gjenetikisht të ndryshme nga homologët e tyre të sipërfaqes. Sekuencimi i ADN-s zbuloi mutacione që sugjerojnë izolim të gjatë, ndoshta mijëra vjet. Pigmentimi i merimangave ishte më i zbehtë, sytë e tyre të reduktuar dhe metabolizmi i tyre më i ngadalshëm. Të gjitha përshtatje tipike të jetës në shpellë. Madhësia e pastër e kolonisë tregon se breza të merimangash kanë ndërtuar dhe rindërtuar rrjetën për shekuj, duke shtresuar mëndafsh mbi mëndafsh, derisa struktura arriti shkallën e saj aktuale. Zinxhiri ekologjik brenda shpellës së sulfurit habiti biologët, sepse ai ngjasonte me ekosisteme të gjetura në hapjet hidrotermale të thellësive të detit. Në të dy rastet, bakterët përdorin reaksione kimike për të prodhuar material organik, që ushqen të gjithë komunitetet. Këtu, mikrobet që oksidojnë sulfurin zëvendësojnë bakteret e hapjeve oqanike. Larvat e mizeve veprojnë si kullotse dhe merimangat shërbejnë si grabitçar kryesor. Është shembulli i parë i njohur i një rrjete ushqimore toksore kemoautotrofe, që është mjaftueshëm e madhe për të mbajtur grabitçarët kryesor në numra kaq të lartë. Vendndodhja fizike e shpellës shton një tjetër shtres interesi ose misteri. Hyrja ndodhet pranë fshatit grek të Kallathas, por kalimet nëntoksore shtrihen në veri, në territorin shqiptar, nën malin Gramoz. Kufit politik, megjithatë, kanë pak rëndësi në nëntok. Uji, gazi dhe jeta rrjedhin lirshëm midis kombeve. Autoritetet lokale në të dy anët kanë bashkëpunuar për të kufizuar aksesin, duke pasur frikë se turizmi i parregulluar mund të dëmtojë ekosistemin delikat. Vetëm një numër i vogël i speleologëve të trajnuar kanë leje për të hyrë. Ndërsa shumica e merimangave thurin në rrjeta të reja çdo pak ditë, struktura e shpellës së sulfurit duket gjysmë e përhershme. Matjet tregojnë se lagështia mbetet mbi 95% gjatë gjithë vitit, duke parandaluar tharjen ose prishjen e mëndafshit. Kristalet e kalciumit dhe sulfurit her pas here formohen në fijet më të vjetra, duke i dhënë seksioneve të rrjetës një pamje gurozore. Nën tendën kryesore, shtresat e rrjetës së vjetër kapin sedimente, duke krijuar një tapet fibroz disa centimetra të trash. Shkencëtarët dyshojnë se masa totale e mëndafshit mund të kalojë 15 kg, ekuivalenti 10 miliona fijeve individuale të endura në një arkitekturë të vetme. Për të kuptuar se si kaq shumë merimanga mund të bashkëjetojnë, studiuesit vëzhguan sjelljen përmes kamerave infra të kuqe. Ata nuk regjistruan luftime territoriale, as kanibalizëm dhe çuditërisht pak lëvizje. Merimangat mbetën të palëvizshme për orë të tëra, duke pritur që mizat koranomide ose insektet e vogla të hynin. Kur preja goditi rrjetën, shumë merimanga shpesh konverguan dhe ushqyen njëkohësisht, secila duke u tërhequr më pas pa agresion. Kjo tolerancë sugjeron një përshtatje evolucionare ndaj burimeve të bollshme dhe hapësirës së kufizuar, një bashkëpunim i lindur nga nevoja. Zbulimi ka implikime përtej araknologjisë. Ai sfidon supozimet e gjata rreth mënyrës se si formohen ekosistemet në izolim. Ai sugjeron që mjediset kimike ekstreme, dikur të konsideruara të pajet, mund të strehojnë komunitete komplekse, dhe thekson se sa i fleksibël mund të bëhet sjellja e kafshëve kur hiqen kufizimet tradicionale, drita, hapësira, konkurenca.
Si zhvuri në dukje autori kryesor Milan Jand në intervista, kjo koloni tregon se organizimi social mund të shfaqet në mënyrë spontane nëse mjedisi lejon stabilitet dhe siguri ushqimore. Mund të përfaqësoj një hap të hershëm në evolucionin e socialitetit midis merimangave. Për studiuesit që zbritën për herë të parë në shpellën e sulfurit, vendi ishte i paharrueshëm. Në shkëlqimin e dritave të kokës, mëndafshi vezullonte si kristale akulli, duke u shtrirë nga dyshemeja në tavan. Mira reflektime të zbehta shënonin sytë e merimangave në pritje. Çdo sipërfaqe pulsonte me ritmin e qetë të jetës së përshtatur me helmin dhe errësirën. Ajo që kishte filluar si një vëzhgim rutin, kishte zbuluar një nga mrekullitë biologjike më të çuditshme të planetit. Rjeta brenda shpellës së sulfurit nuk është vetëm një mrekulli biologjike, është një vështrim në aftësinë e evolucionit për të përshtatur me ekstremet. Në një mjedis të mbushur me gaz toksik, errësirë të përhershme dhe oksigjen të kufizuar, merimangat e kësaj bote nëntoksore jo vetëm që kanë bijetuar, por kanë lulëzuar. Struktura që ndërtuan qëndron si një nga shembujt më të gjerë të sjelljes bashkëpunuese të regjistruar midis araknidheve jo social. Për shkencëtarët, është një laborator i gjallë që ngre pyetje të thella rreth elasticitetit të jetës dhe kufive të përshtatjes. Kur u lëshua analiza e parë detajuar e ekosistemit të shpellës së sulfurit, studiuesit theksuan se ajo që e bëri zbulimin të jashtëzakonshëm ishte jo vetëm madhësia e rrjetës, por ekosistemi që e mbante atë. Përroji nëntoksor i shpellës lëshon gaz sulfur hidrogjeni, ndërsa gërryen gëlqëroren. Bakteret përdorin këtë gaz si burim energjie, duke oksiduar sulfurin për të krijuar materie organike. Ai film bakterial vesh çdo sipërfaqe, duke ushqyer popullata të dendura të mizave koranomide. Mizat e rritura jetojnë vetëm shkurtimisht, duke formuar tufa të mëdha që merimangat kapin. Ky cikël i vazhdueshëm i rritjes mikrobiale, shfaqjes së insekteve dhe grabitjes, krijon një nga zinxhirët ushqimor të pak të qëndrueshëm të njohur që ekziston pa dritën e diellit. Bashkëtesa e merimangave gjithashtu mund të jetë një produkt i kësaj bollëku. Në kushte të zakonshme, mungesa e ushqimit çon në konkurrencë. Këtu, ushqimi vjen nga ajri në një ritëm të qëndrueshëm dhe konkurenca humbet qëllimin e saj. Studimet laboratorike të individëve të mbledhur nga shpella zbulojnë agresion të reduktuar në krahasim me popullatat e sipërfaqes të së njëjtës specie. Ata tolerojnë afërsinë dhe madje bivendosin në rrjetat e tyre pa konflikt. Shenjuesit gjenetik sugjerojnë se të dy speciet kanë qenë të izoluara aq gjatë sa kanë akumuluar tipare unike, metabolizëm më të ngadalshëm, tolerancë më të ulët ndaj oksigjenit dhe pigmentim të ndryshuar. Disa individ duken pothuajse transparent, trupat e tyre ngjyrë qelibar të zbehtë. Biologët që studiojnë shpellën e krahasojnë atë me eksperimentet natyrore në evolucion. Në sipërfaqe, këto merimanga janë oportuniste klasike, secila duke mbrojtur territorin e saj. Nën tokë, ato janë bërë diçka krejtësisht tjetër. Një organizëm kolektiv, mira individ të lidhur me mëndafsh, që funksionojnë si një njësi e vetme. Çdo fije shërben për qëllime të shumta, mbështetje strukturore, zbulimi i pres dhe madje kapjen e lagështisë. Rezultati është një arkitekturë vetmbajtëse që mund të ketë vazhduar me breza. Shkencëtarët vlerësojnë se nëse ndërtimi filloi shekuj më parë, shtresat më të vjetra të mëndafshit në fund të shpellës mund të datojnë para eksplorimit të regjistruar në rajon. Implikimet shtrihen përtej araknologjisë. Kolonia e shpellës së sulfurit pasqyron procese të gjetura në ekosistemet e thellësive të detit, akullit polar, tapetave mikrobiale dhe hapjeve hidrotermale, vende dikur të konsideruara të pabanueshme. Ngjashmëritë sugjerojnë se energjia kimike, jo drita e diellit, mund të jetë një çelës universal për të mbajtur jetën komplekse. Astrobiologët e kanë vënë re tashmë. Ekosistemi i shpellës i bazuar në sulfur siguron një model për jetën e mundshme në planetë të tjerë, siç janë oqeanet nën sipërfaqet e Europës ose Enceladusit, ku rrezet e diellit nuk arrin kurrë, por reaksionet kimike mund të mbështesin rrjetet mikrobiale. Nëse merimangat mund të varen tërthorazi nga bakteret e sulfurit përmes një zinxhiri ushqimor nëntoksor në tokë, atëherë zinxhirë të krahasueshëm mund të ekzistojnë diku tjetër në sistemin diellor.
Pavarësisht emocionit, zbulimi gjithashtu paraqet një sfidë konservimi ose ruajtjeje. Shpella e sulfurit është e brisht. Një vizitë e vetme e pakujdesshme mund të prish ekuilibrin delikat të lagështisë dhe koncentrimit të gazit. Sulfidi i hidrogenit që mban bakteret është gjithashtu ajo që mbron kolonin. Ai pengon shumicën e ndërhyrjeve njerëzore. Megjithatë, studiuesit paralajmëruan se edhe shqetësimet e vogla, drita artificiale, ndryshimet e temperaturës ose ndotja mund të rrëzojnë të gjithë sistemin. Për këtë arsye, si autoritetet mjedisore shqiptare, ashtu edhe greke, kanë kufizuar aksesin dhe studimet e ardhshme mbështeten në ekipe të vogla të pajisura me respirator, kamera jo invazive dhe sensor në distancë. Fotografitë e lëshuara nga ekspedita tregojnë një skenë që duket pothuajse e huaj. Rjeta shkëlqen lehtë në ndritën artificiale, duke u shtrirë në tavan në fletë të trasha. Në disa vende ajo varet si mjegull, në të tjera ajo formon korda të ngjashme militarin që mbajnë shtresa shtesë. Çdo seksion përmban mira hapje gypi ku merimangat presin të palëvizshme. Trupat e tyre janë pezulluar pak si për fijeve. Insektet e ngordhura grumbullohen poshtë, duke formuar një qilim të butë lëvoresh. Është një botë e heshtur, që nuk e sheh kurrë dritën e ditës. Megjithatë vibron vazhdimisht me ritmin e panumërtave lëvizjeve të vogla. Përgjigjja ndërkombëtare ndaj zbulimit ka qenë e madhe. Revistat shkencore e përshëndetën atë si një zbulim në kuptimin e sjelljes bashkëpunuese midis artropodëve vetmitar. Organizatat mjedisore vlerësuan bashkëpunimin midis Greqisë, Shqipërisë dhe Republikës Çeke për mbrojtjen e vendit. Agjencitë e lajmeve nga New York Times, The Scientific American dhe Euronews Green raportuan për rjetën, duke theksuar secila madhësinë dhe çuditshmërinë e saj. Një komunitet prej më shumë se 100.000 merimangash që ndërtojnë në Umison, duke thithur ajër të helmuar dhe duke lulëzuar aty ku shumica e jetës do të humbiste. Studimet mëtejshme janë tashmë në vazhdim. Studiuesit planifikojnë të marrin mostra të tapetave mikrobiale më gjerësisht, duke shpresuar të hartojnë rrjedhën e energjisë nga bakteret te merimanga. Të tjerë po studiojnë vetit fizike të mëndafshit në vetvete, picin mund të ndryshojë nga mëndafshi i sipërfaqes, për shkak të lagështisë së vazhdueshme dhe ekspozimit ndaj përbërjeve të sulfurit. Rezultatet e hershme sugjerojnë se mëndafshi reziston prishjes më gjatë se rrjetat e zakonshme dhe e ruan elasticitetin edhe në lagështi të lartë, një veti që mund të ketë aplikime në shkencën e materialeve në të ardhmen. Ndoshta aspekti më shqetësues i shpellës së sulfurit është izolimi i saj. Pak njerëz e kanë parë drejt për drejt. Nuk ka infrastrukturë, asnjë shteg që çon brenda. Eksploruesit duhet të zvarriten në përkalime të ngushta ku oksigjeni bie në mënyrë të rrezikshme dhe çdo sipërfaqe shkëlqen nga acidi i kondensuar. Përtej një pike të caktuar, komunikimi dështon dhe tingujt e vetëm janë pika uji dhe fshëllima e zbehtë e gazit që del. Në atë heshtje mbytëse, kolonia pret, një rrjet masive jetës të ndërlidhura që funksionon në mënyrë të përsosur në një vend që duket i përshtatshëm për asnjë tjetër. Ajo që mbetet e pasigurt është sa gjatë ka ekzistuar rrjeta dhe nëse ajo vazhdon të rritet. Shkalla e depozitimit të mëndafshit, jetëgjatësia e merimangave individuale dhe stabiliteti e ekosistemit kimik janë ende duke u studiuar. Nëse poroi sulfidit të hidrogenit të ndryshon kursin ose shpella ventilohet, sistemi mund të shëmbet brenda muajsh. Për tani, ajo vazhdon, delikate por e qëndrueshme, e fshehur në malet kufitare midis Shqipërisë dhe Greqisë, një monument biologjik i ndërtuar nga krijesa jo më të mëdha se një thonjë ose gisht. Për shkencëtarët, mosimi është përdulësia. Shpella e sulfurit tregon se edhe në kushtet më të pamundura, jeta gjen mënyra për të organizuar, përshtatur dhe lulëzuar. Bashkëpunimi, dikur i menduar i kufizuar në insektet sociale si milingonat dhe bletët, ka dalë në mënyrë të pavarur këtu, i drejtuar jo nga komunikimi kompleks, por nga nevoja mjedisore. Është një kujtesë se rregullat e natyrës janë fleksibël, se edhe në errësirë dhe helm mund të evolojnë forma të reja të komunitetit. Zbulimi gjithashtu rinovon interesin për eksplorimin e shpellave të tjera të pasura me sulfur në Ballkan dhe Mesde. Formacionet e ngjashme në Itali dhe Turqi mund të fshehin ekosistemet e krahasueshme që presin studim. Çdo ekspeditë e re mund të zbulojë një pjesë tjetër të enigmës, si izolimi, kimia dhe koha skalitin strategji të reja për mbijetesë. Ndërsa studiuesit paketuan pajisjet e tyre pas dokumentimit të rrjetës,
Njëri prej tyre vuri në dukje se ndihej si të qëndrone brenda një organizmi të vetëm. Çdo fije dukej e lidhur, çdo dridhje jehonte në përstrukturë dhe e gjithë kolonia lëvizte sikur të merrte frymë së bashku. Është ajo imazh, një rrjetë gjallë, pulsuese, që shtrihet në përgur, që tani përcakton kuptimin ton për shpellën e sulfurit. E fshehur nën malet e Europës ku takohen dy kombe, rrjeta më e madhe e merimangave në tokë vazhdon ekzistencën e saj të heshtur. Nuk është një legjend, dhe as një egzagerim. Është një fakt shkencor, një strukturë ndërtuar nga mëndafshi dhe kimia, po aq e ndërlikuar sa çdo katedrale dhe aq e lashtë sa shkëmbi që e rrethon. Në atë errësirë, merimangat e shpellës së sulfurit na kujtojnë se misteri ende jeton nën këmbët tona, duke pritur që drita ta gjejë. Nëse ju pëlqeu ky eksplorim i mistereve të natyrës, mbështesni kanalin Shqip Dokumentar. Bëjeni subscribe për të mos humbur dokumentarët e ardhshëm. Lini një koment dhe më tregoni, cili ishte detaji më i çuditshëm i kësaj kolonie për ju? Ndani videon me miqtë tuaj. Shihemi herës tjetër, aty ku shkenca takohet me misterin.